Shkoj me intervistën. Atëherë, pas zgjedhjeve të 14 majt, me sa duket ka tensione të vazhdueshme brenda Partisë Demokratike. Po ashtu edhe java ka nisur me tensione, debate, kërcënime në Partinë Demokratike. Unë do të kem një bisedë të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it me deputetin Sajmir Koreshi. Zoti Koreshi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit dhe ju për ftesë. Në fakt, kjo javë nuk ka nisur vetëm me tensione mes Partisë Demokratike, por ka patur edhe parlament ditën e sotme, ku ju, zoti Koreshi, së bashku me zotin Suli, keni zhvilluar një takim me zotin Basha, ose më saktë zoti Basha ka ardhur dhe ju ka takuar në ambientet e kuvendit, dhe më pas është zhvilluar edhe një tjetër takim disisi i fshet. Pyetja që kam është çfarë është të diskutuar? Nuk e besoj dot që edhe gazetarët punojnë në shik, por gjithsesi çfarë është diskutuar. Bëjmë punën. Bëj shaka, ishte patjetër, nuk diskutoj fare dhe unë kur e vlerësoj dhe kur nuk ja përgjigj sinqerisht, sesi që po kemi takuar, kemi ndetur disa një kohë relativisht të themi gjatë, sepse për ne deputetët është e papranueshme ajo që ndodhi në selin e Partisë Demokratike. Për ne për deputetët është fyrës e të ofendur se ne imi të ndjerë si të zënë prit në shpiton, pra të më dhe një iftuar shpiton dhe imi të ndjerë si të zënë prit. Nga kush jeni zënë prit, zoti Koreshi? Po, qiko, nga kush jemi zënë prit? Ne këtë kërkojmë nga zoti Basha, sepse ne gjykojmë në mendojmë që të gjitha ta njerës bështetit zotit Basha ishin prezent dhe nuk pa kuptuar arsyen sepse do të ishin prezent atje. E para. Së dyti... E sqaruat teme zotin Basha ditën e sotme? Patjetër, dhe kjo ka qenë arsye këtij takimi, sepse në momentin që ja dhënë dorën, i kam thënë që duhet na sqarosh njërë pozicionin të në lidhje me që ka ndodhi. U tha që unë distancohem dhe ka marrë vesh si gjithë tjetër nga pjesa e ekranit televizionave. Realisht, këtë momentet jashtëzakonshme, unë nuk gjykoj dot që i ka dukur ai, por ne në moment të parë në gjaktësinë e zëvër, pa tjetër që i mendojmë një gjë të tillë, pa tjetër që nga ishte krijuar bine një gjë të tillë, deri më sot nuk ishte një reagim personal nga zoti Basha drejtuar deputetëve, s'na pëlqeu as reagimi që ishte dikur në ai që kishte bërë pavarësisht, por në pjesën personale është distancuar dhe në kërkuj që nuk ka qenë absolutisht pjesa e ti. Kjo ka qenë në frujë dhe takim, pavarësisht toneve tona, ose pavarësisht ato të qarë, ata që për jo them të një, ne në të tjilë dërësim shkuam në i konkluzion tjilë, të të zëtë bashën nuk, me ndodhë si pas atit, nuk ka të gore i. Pra kjo ka qenë mendime atit dhe distancohet nga gjithë pa e ditu që u shka qenë atit. E kuptoj, ndërko, të martën ka patur diskutime dhe debate sa i përket zgjedhjes e kryetarit të ri, atje ku është përcaktuar edhe data 29 për të zgjedhur sigurisht kryetarin e ri. A mendoni juve se do të jetë zoti Basha i cili do të zgjidhe dhe a është kjo zgjedhje e duhur ose kandidimi personi i duhur për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike? Unë vazhdoj, kjo ka qenë tensioni, ne në është dukur sigur deputetit e në zënë në pritë edhe në pjesën e kryesisë, por gjithsesi kjo arë mendime relative, se cili ka mendime dhe gjykimin e vetë, unë mendimin ti më vazhdoj të kemë, si që ka pasur për një kohet gjatë, që Zoti Berisha, Zoti Basha, edhe Zoti Alibrin nuk duhet kandidojnë me për kryetar Partisë Demokratike në këtë moment dhe në këtë situatë që cilë ndodhe Partisë Demokratike. Ne duhet gjemë zgjidhje alternative të ofrojmë një ofertë të re demokratëve për të bashkuar, ndryshe, në qofë se hyjmë në një proces, kaq të vogël, kaq të ngusht, pa ditur se ku po vemi, pra, ne do të bëjmë gjë tjetër vetëm se do të hedhim benzinë mbi inatin dhe vrerën që kanë demokratët, qoftë ndaj nesh në këtë moment që nuk po dimë bashkëpunim Partinë Demokratike. Ndërko, cilat ishin arsyet që situata degeneroi edhe në dhunë madje edhe ndaj medias? Pa tje, u mendoj që dy arsyet ishte sepse ishte karikuar situata jashtë, duke shi situate karikuar, duke shi një situatë që ndoshta pjesa jashtë dinte dhe mendimet e deputetve. Unë të thashë që në fillim kryesia ishte vërsula jo e parandet deputetve, ndërkohë që se zgjedhja vetë sepse po doni deputetët kishin 2 vjet kohë për të vepruar dhe për të zgjedhur kryetar. Ne kemi vepruar vetëm atë herë kur ka qenë vakancë dhe kemi kërkuar hapjen dhe bashkimin e demokratëve.
dhe çdo gjë që nuk bashkon demokratët për mua nuk ka vlerë. Tonet kanë qenë të larta, por ne nuk kemi pas problematika në lidhje me njëri tjetrin atje. Kemi siç kam fol, ne kemi ikur vetëm në momentin e fundit kur prokurori kalosh për procedurë, kur i është mohuar fjala zotit Bardhi, edhe pse ai kishte iden që fjala e zotit i projektit prezantuar nga zoti Beku, nga zoti Gjana dhe nga zonja Godole, duhet përpunoheshin dhe të jepesh 24 orë kohë përpunimit të tyre projekteve për të pastaj për të cilë kryesisë. Një pjesë e kryesisë ju vërsul, sikur me thënë, sikur po propozonte në një herezi, dhe që në atë moment ajo e pam të arsyeshme që atë s'kishte më vend më për të bërë. Pra, ishte kot që ne të rrinim më aty sepse diesh vetëm një projekt ai i parë, dhe kot që vëmë çdo më 8 orë. Ndaj që kjo ka qenë tensioni, orët e gjata kanë këtë efekt. Ne zgjodhëm ta vraktisim sepse jemi për IMPD gjithë përfshirësi për IMPD të hapur në për PD për bashkuese. Ndaj që në këtë situatë ka agravoj, pjesa jashtë si duket reagoj direkt në momentin që filluan po largoheshin deputetët. Tension ka pas dhe për para, unë jam konfliktuar dhe gjatë kohës në ambientet e korridorit të Partisë Demokratike, dhe kjo nuk ka ardhur mirë, e shëngritë gjithë kryesia, sepse mendoj se po ajshim arrit të duar, pra po shtyeshin, po nuk ndodhi situatë e tillë, por jemi ofenduar në ambientet e korridorit, më pas në kur kemi dalë ka ndodhur e njëjtë situatë. Pra jemi përballur me një grup mbështetës Partisë Demokratike të zotit që dieshin si mbështetës të Partisë Demokratike Zyrtare, pra të zotit Basha më thellë. Ne ne kemi gjykuar që kjo kemi gjykuar që diçka luash të këtë pjesë, derisa kemi kërkuar sqarim sot nga zoti Basha, si ose zoti Sula. Ndërko, me qënë se edhe ju folot dhe përmëndët të zotin Ali Beja, i ditën e sot, me në fakt, zoti Ali Beja ka quajtur reagim emocional atë që ka deklaruar zoti Bardhi, po ju si do të quani deklaratën e zotit Ali Beja? Unë do të quaj emocional atë zotit Ali Beja, sepse ndërkohë që deputetët u përplasën me këta njës, zotit Ali Beja u pua. Shuqë. Ta quaj, si që thot për... Merni kohën tuaj deri sa të merni pak vetën, ndoshta të pini pak ujë. Ndërkohë jemi diskutuar për situatën brenda Partisë Demokratike ku ka patur tensione në mbledhjen e kryesisë të zhvilluar ditën e martë me deputetin Sejmir Koreshi. Nuk e di nëse zoti Koreshi është në gjendje për të vijuar intervistën. Po, zoti Koreshi. Është për mua ja ka fut kot, sepse në momentin që edhe kanë ditur se çfarë ndodhi me deputetët, ato takuan në përqafon me gjithë ata që ne na përcollën në atë mënyrë kaq festive, me pak fjalë. Jashtë ambientit ta tjetë putën gjithë, sigur, më dhe çfarë ide do të jepesh pastaj nga deputetët kur shikon që mas daljes kryesisht pjesës tjetër që votoi, me ata që ne na përcollën me vallën e kryqëzve, si në dasma, ata u putën dhe përqefun. Shui që edhe deklarata ti nuk mund si tishtë asë si ndryshe nga kjo gjë. E kuptoj, ndërko, a jeni ju pro rikthimit të zotit Basha dhe sa i zgjidh kjo problemet brenda Partisë Demokratike nëse po? Atëherë unë thash dhe njëherë, për rikthim që jo nuk jam pro rikthimit. Nuk jeni. Për një asë të zotit Berisha qëndrimit dhe asë të zotit Ali Bej, që kanë qenë kryetar, sepse i patën gjithë mundësit. 14 majt të regon që PD duhet bashkohet. Nuk mund bashkohet me këta zotrinë pavarësi se duhet të jetë pesë integrale Partisë Demokratike, duhet të qëndrojnë Partisë Demokratike, janë pa tjetër funksionarët që kanë dhe shumë mështetë për Partisë Demokratike, por nuk lejojnë bashkimin e Partisë Demokratike, kandidimi i se cilit të tyre. Kjo është dhe ajo qka pëndohet në këto momente. Pra, kjo është pse unë mendoj një gjithë, sepse po të shikosh, po është që janë mërzitë me gjitha pale, dhe thonë, a ka mundësi të arrini dot një marveshje, qa do loj marveshje për i demokratve që të funksionon si një trupi tërë. Ndërko, nëse jo zoti Basha, jo zoti Berisha, atërën, kush është i duhuri për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike? Tani, ne mund të kemë në gjithë një preferencë, por gjithë se cili... Preferencët i zgjidhen në grupit. Jo, preferencët e zgjidhë elektoratin me votë.
Pa tjetër, po. Ne mes grupit nuk zhidhëm asgjë, bëjmë vetë modalitetet për të bashkuar për të demokrati. Elektorati? Ate që do të marri për si për kandidimin, do të votoj kush më mirë. E kuptoj, cili është qelësi që zgjidhë problemet e së djathtës, zoti Koreshi? Një alternativ tjetër ndryshe nga ata që kanë drejtuar Partinë Demokratike. Si duhet të jetë? Ndryshe, si ndryshe, sepse kemi kaq vite që e dëgjojmë një alternativ ndryshe, po si ndryshe? Se ndryshe ishte edhe zoti... Po. Po iku zoti Basha, pra ishte ndryshe, nuk arriti dot, dhe derisa të gjejmë liderin e duhur, ne duhet kërkojmë liderin e duhur, se nuk mund ta marrim një nga mashtrit të themi ta bëjmë që po, ky është. A zotin Rama ta marrim ta vëmë kryetar të Partisë Demokratike, sepse ky është në pushtet dhe burrat na kalojmë gjithë. Jo. Brenda asetëve të Partisë Demokratike, këtë ka njerëz të jashtëzakonshëm, mund të jap për shembull Gryda Tabaku, një aset të jashtëzakonshëm, dhe zbatë. E cila dha dorëheqjen zoti Koreshi? Mi për po, në sajt asaj që dodi atje, në sajt asaj trisnje dhe asaj mënyrës se si operu atje, pra nuk ishte dakord me këtë, ndaj që reagojnë atë farë emocional. Pra, unë po të temë prasete, ti më pyete prasete dhe dhe dërheqin. Tëni, dhe dërheqin ka në kryetare, po mund bëtë kryetare. Shri që kjo nuk e pengon për të për kryetare në rrasë se ka dhe në dërheqin si në kryetare. Ndaj që temë, ka asete të qmona Partia Demokratike, qovë dhe deputetin, më të vogël apo më të ri të Partisë Demokratike. Çdo njeri të tjetër, sepse kjo ka qenë gabimi i tyre të parë që nuk ka prodhuar lidera, pra nuk kanë lejuar që të prodhimin e liderëve në seri për Partisë Demokratike. Ka shumë e shumë, nuk është brenda këtij lloj grupi, por edhe nga grupi tjetër, pra cili do që kandidon dhe që gjykon që e çon PD-n fitore, dhe pastaj njerëz ata të cilët do votojnë, mund të hidhen vota 20 veta kandidat dhe demokratë pastaj të cilët vlerësojnë. Por do të hapet një proces. E mira është se E mira është që ky proces pastaj të jetë në të tillë formë. Ndërkohë, duke parë situatën që ndodhet brenda grupit parlamentar, në fakt a ndjeheni ju të përdorur për interesa personale? Mua unë nuk jam as letër higjienike që të përdorim për interes personal, kështu që në bindje të logjikën time unë do të vazhdoj atë çka besoj në vetë dhe çka më përcjellin njerëzit që kam atje me të cilët kam ndarë problematikat dhe kryesia e vogël të qymë ose ngushtë ose miqtë e mi politik brenda Partisë Demokratike në Dushin, kështu që konsultoj me ta, marrë vendime me ta, edhe pse jo gjithmonë mund mos të jenë vendimet e dura, por apo janë, apo se janë, por, se në njerë, nuk ndjemi përdore dhe ashtë do të përdore në njerë kur. Po Partia Demokratike nga kush po përdoret dhe ose së ndryshe nga kush po mbahet peng? Partia Demokratike po mbahet peng nga Budallalliku, gjithë neve që gjojë majmë vetën për lidera, për drejtues, për deputetet gjithë mëra. Pra, nga ka kam një Budallallik gjithë dhe bashkë, sa nuk po dim realisht me pagjë i tjetin sy. Do të ishte udhës që 52 deputetet të uleshin bashkë, si që kanë dalë nga 52-53, sa si që kemi dalë nga zjetë e 2021, të uleshin bashkë dhe të jam një drejtim sa i. Kjo është Budallalliku jonë, që nuk po arrim do të ulemi gjithë bashkë, përvec një tërëjesë. Ndërkohë, përveç debateve publike të zhvilluara ditët e fundit, nga ana tjetër, duat ju pyes, a ka negociata me grupin e zotit Berisha apo të tjerë për arritjen e një bashkëpunimi dhe për të ecur më tej Partia Demokratike? Kjo ka qenë kërkesa e shumë deputetëve fatikisht që ne do të kemi negociata me grupin tjetër për të bashkuar demokratët. Masa se që ndodhi u shkput pak vëmendje, sepse ndodhi pati një nxitim ajo kryesia e tij se burra se na iku vendi për kryetar. Ashtu duk dhe që të rojë gjithë vëmendje pastaj larg negociatave dhe që bëj rritimin e gjithë secilit nga ne që mund të them dhe shpreh që nuk merrem më këtë punë. Patjetër, dhe mendur në ato moment në gjerë këtësi e sipër, për taj dhe gjerat edhe vendimet nuk merë gjithë më në gjerë këtësi e sipër, edhe vinë keqë për zorit të bakot, sepse ka qenë në kushte të jashtë zakonshme presionit dhe nga kese mendore që nuk do dojnë të unë një setë si ajo, absolutisht nuk e ka luksin për të demokratike të umbi dhe rojë në portës dhe ju më një setë si zorit të bakot. Ndaj që them që ne do të kemi thellësi dhe maturinë e duhur që çdo ditë jetë negociat për cilë të dëmë pushtet. Ndërkohë, në fillim ka patur debate brenda Partisë Demokratike dhe mbeti i hapur për shkak të zvarritjes së saj në gjykatë, ndërsa sot ka të tjera probleme Partia Demokratike, a mos vallë kjo është
si të themi, e orkestruar nga kundërshtarët, për shembull zoti Berisha thot që është e orkestruar nga zoti Rama. Po, atëherë themi gjë, patjetër që mund çdo njeri mendon ndryshe se në perceptimin e tij, prandaj ndodh kjo histeria jonë midis një ditë sa nuk ka rrim problemi, sepse mendojmë që gjithë secili nga ne është i shitur apo i bler nga dikush tjetër. U mendoj dhe gjykoj që duhet kemi thellësinë që me ul, po su ulëm edhe këto opinione nuk do ndryshojnë asnjëherë. Pra po nuk u ulëm, po nuk u thanë së vërteta. Po nuk arritëm zëm disa piketa për Bashkimin e Demokratëve, gjithmonë do të ketë që ti shitur unë i bler atë tjetri me radhë. Ky do për interes personale këtu me radhë, sepse e tillë është situata. Ndaj që mendoj të them që për të arritë shitja, ne duhet të ulemi gjithë ne, të shitë, të bler, pa bler, e tjerë me radhë, duhet të ulemi bashkë, ndryshe dhe shumë shpejt, pa na kanë dielli Biharit, sepse pushtetimet që amë ndrimë shtatorë. Pra, hekur e rrive të sashin dhe gjuar do të gjithë në këtë moment që Partia Demokratike po vuhën. Ndaj që u mendoj e gjykoj që ne nuk do të mbasim kohë, kjo është një thirrje për gjithë kolegët deputetë realisht që duhet të ulemi gjithë bashkërisht. Ndërkohë, kolegu juaj, Helidon Bushati, ka propozuar mbajtjen e një kuvendi kombëtar përbashkues. Si e shikoni këtë propozim të tij? E shikoj shumë pozitivisht. Unë jam për një bashkim demokratë. Pavarësisht se dikush mund të jetë që do humbi pozicionin dhe do të fitojë një tjetër, unë mendoj që në fund fare ata që duhet shikojmë, pra duhet shikojmë gjithë se cilë pozicionin që do të marrë apo do të lërin, po do të shikojmë që këta demokratë po që na duhet të na shohin si në qendër, po dhe ata të ndjenë mirë, pra që të ketë një PD, ketë edhe bëhet një PD. Tani do të duhet iki, do të më falni, unë e vërtet, por po më kërkojnë se më vjen rada për të folur. Do marrin fjalën në seancë plenare. Patjetër edhe bisedës tonë ka ardhur fundi dhe faleminderit. Faleminderit edhe juve. Ju faleminderit, ju faleminderit. Gjithë mirë, faleminderit. Dhe ishim me deputetin Sajmir Koreshi, i cili dha mendimin e tij jo vetëm në lidhje me takimin që zoti Bash që ka zhvilluar me zotin Basha ditën e sotme, por edhe me deri diku dha një zgjidhje se si mund të ecte përpara Partia Demokratike.